Kjo video tregon forcat e Ukrainës teksa shkatrojnë një sistem Pol-21 që Rusia e përdor në kuandër të luftës elektronike ndaj Ukrainës. Sistemi rus blokon sinjalet nga satelitët e navigimit duke përfshirë sistemin e pozicionimit global GPS, te ke cili mbështetet ushtria ukrainase për të përmbushur synimet e saj, për të përballë flotës ajrore të Rusisë, raketave dhe artilerisë së saj. Eksperti ushtarak amerikan Philip Kerber vizitoi Ukrainën në nëntor dhe ishte në vijën e parë të frontit. The Russians have developed and are using a new electronic. Rusët kanë zhvilluar dhe po përdorin një sistem të ri të luftës elektronike. Dhe në të paktën një pjesë të vijës së frontit është rreth 40% efektive. Në thelb, sistemi jep informacion të rrem për vendodhjen e rusëve. Pra, ushtria nuk po godet aty ku gjenden realisht trupat ruse. James Lewis nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare thotë se Bashkimi Sovjetik dhe më vonë Rusia historikisht ka patur aftësi të mira në luftën elektronike. All the things you've heard about Russia are true. It is të gjitha gjërat që keni dëgjuar për Rusinë janë vërteta. Trupat e tyre janë të stërvitura keq, janë të pajisura keq, nuk kanë aftësi të mira planifikuese. Megjithatë, për një element ato që keni dëgjuar nuk qëndrojnë, dhe është lufta elektronike. Rusët janë të fortë në luftën elektronike. The Russians are strong in EW. Brian Clark nga Instituti Hudson thotë se Rusia filloi përdorimin e luftës elektronike rreth 6 muaj pasi sulmoi Ukrainën. By jamming GPS. Duke bllokuar GPS-in, komunikimet radiofonike, rusët po krijojnë vështirësi për trupat ukrainase që këto të fundit të mos jenë në gjendje të koordinohen sepse radiot e tyre ndonjëherë nuk funksionojnë. Dhe dëmi më i madh i bëhet sistemit të GPS, sepse shumica e armëve ukrainase janë të telekomanduara. Megjithatë, Ukraina ende po mëson se si të përdorë luftën elektronike. Ka marrë këtë vegël të vogël. Falsaj kam rëzuar tashmë disa dronë kamikaz. Ukraina ka përdorur të njëta teknika në mënyrë shumë efektive kundër Rusisë, dhe ata po ndërtojnë sistemet e reja për të patur rezultate më të mira. Ekspertët thonë se sankcionet po e detyrojnë Rusinë të përdorë teknologjinë e saj, ndërsa Ukraina ka qasje në bizneset e reja private, kompanitë e huaja dhe teknologjitë perëndimore. Sipas një studimi britanik të vitit 2022, në muajt e parë të luftës, përmes luftës elektronike, Rusia çaktivizoi rreth 90% të gjithë dronëve ukrainas dhe ndërhyri në mënyrë të konsiderueshme në aktivitetin e aviacionit. Dhe për më tepër, sulmi rus ndaj Ukrainës e ka kthyer vëmendjen e botës te lufta elektronike. So at least on the military side there's an awareness. Të paktën në pikpamjen ushtarake ekziston vedia se në këtë aspekt duhet të jemi në gjendje të luftojmë dhe të tejkalojmë kundërshtarët tan, të tejkalojmë Rusinë. Në paketat e fundit të ndihmës për Ukrainën, vendet perëndimore kanë furnizuar atë me sisteme të luftës elektronike. Megjithatë, ekspertët këshillojnë Ukrainën dhe NATO-n që të investojnë më shumë në zhvillimin e sistemeve elektronike që mund të rrëzojnë ato të Rusisë. Very much a very dynamic situation where the technology changes. Është një situatë shumë dinamike ku teknologjia ndryshon me të vërtet shumë shpejt. Dhe unë mendoj se gjëja më e mirë që mund të bëjnë Ukraina dhe partnerët e saj është të vazhdojnë të përshtaten, të vazhdojnë të investojnë në identifikimin, analizimin dhe më pas kundërpërgjigjen për pajisjet ruse. Zoti Lewis thosë se zhvillimet lidhur me luftën elektronike ndiqen nga afër jo vetëm nga NATO-ja, por edhe nga Kina.